Duke qenë se Agustini ishte dikush, kur unë u njoha, ndërkohë unë isha në fillimet. Futbollistët më të mirë në historinë e në historinë e futbollit shqiptar, jo të asaj kohe, do të diskutohet. Për mua është i pakrahasueshëm në këndvështrimin tim. Nuk ka, për mua, nga që jam dhe shumë tifoze e Ronaldos, për mua është Ronaldo i Shqipërisë, në këndvështrimin tim. Edhe për mënyrën se si ky rrinte mbas stërvitjes, dhe për regjimin, dhe për çdo gjë që bënte për atë futbollin që ishte jeta e tij. Si ra në dashuri me Agustin? Po u njohëm aty në klubin e Tiranës. Aty ku hanit bukë? Dhe në fakt u njoha për herë të parë në ndeshjen Tirana-Vlora, sepse ne kishim. Cilën nga ato ndeshjet? Që u mbollën patate? Po. Ama, ua! Sa e bukur kjo. Do të thënë, për ata që më ndjekin, se nuk janë gjithë moshën tonë, luajti Tirana në Vlorë dhe fitoi, po Vlora në atë kohë ishte në kulmin e futbollit vet. Të çmendur. Kishe fituar me Barcelonën? Po, kishim filluar. Do të kishe bërë ato ndeshjet e çmendura me Barcelonën, barazim në Vlorë, barazim në Camp Nou dhe befas shkon Tirana në Vlorë dhe e rre mu në Vlorë. Dhe vlonjatët mbollën fushën me patate. Dhe tash për hir të vërtetës, unë kam qenë në stadium ato ditë, nuk bënte vaki të kishte femra në stadiumin, por ne kishim misi familjare me një person që ishte hetus. Dhe ai për njohjet që kishte, dhe ju e dini shumë mirë, ishte garancia, qa ishte hetusia në kohë. Po ishte garancia, do. Dhe me lutjen time, se isha edhe jam shumë tifoze, dhe më thonë, unë e përjetoj shumë keq, Tiranën, ekipin kombëtar tonin, dhe Juventusin. Unë jam tifoze. Edhe Partitë Demokratike. Pastaj të kalojmë kjo politika, me që se po flasim për sportin. Dhe të gjithë njerëzit që më panë, mendonin se unë jam motra e këtit miku tim hetusit. Dhe duke qenë se ne do dilnim nga stadiumi dhe do ktheheshim në Tiranë, dhe aty u rrethua gjithë stadiumi me policë, sepse situatë, unë bashkë me motrën time dhe me burrën e motrës, u detyruam edhe me ndërhyrjet e miqve tanë të përbashkët, që të futeshim në autobusin e ekipit. Të. Po të Tiranës, sepse aty pasaj u njohëm me. Aty u njohëm me. Për herë të parë, do me thënë, njifeshim kështu, po që filloi biseda. Po, na thyne një nga bisedës. Po, u filloi njofja, pasaj unë kisha në qitje, duhet ta njihni ose është figurë publike, Alimatën, dhe vajzën Alimatës, unë e kisha mikesh, dhe Agustini kishte shumë shok bashortin e saj. Dhe kështu filloi. Mirë, ka rrethana, ka rrethana. Ka dhe rrethana, dhe pasaj ne edhe të donim të dilnim, që ditën e parë që ne dolëm dhe shkuam në kinema, katër veta, shkuan direkt ke babi im dhe i thanë që prit, dhe babi im plus që ishte dhe një person me emër në atë kohë. Si quhet babi? Dhe unë e kam vuajtur gjithë jetën. Si quhet babi? Babi im është Rema, ose që sot i thënë ke kafja Remës. Wow, Adriana, po tani unë e kuptoj ti skaletën e kam për Partinë Demokratike dhe ti po ma përmbys mua, po ti po ke një histori interesante, po ty din kështu vetëm Adriana ti del në protest edhe i vë tritolin këtij, sulmon Yuri Kim, edhe poshtë Edi Rama dhe kaq. Po ti paske një jetë shumë interesante. Po, unë thash jam rritur në një familje. Ti je vajza e Remës që kishe kafe, kafe e Remës. Rema, po. Tani një pyetje kam. Që kanë pirë kafe aty. Gjithë Shqipëria, gjithë Tirana. Nga çunat e bllokut njerë. Atje? Nga çunat e Enver po Hoxhës. Dhe me thënë të drejtën, kur ishte babi, se unë i kisha të dy banakjar. Prandaj thash që kanë ndryshu ato rregullat. Po, do të vinin atje? Po pse vinin Po sepse atje bëhej stërvitja. Atje në tek lokacioni dhe përpara se kafe Remës. Ka qenë tek lokacioni. Dhe ndërkohë që në pjesën matan të finës, ishin repartet ushtarake që bëheshin gjithë stërvitjet. Atje shkonte dhe Mehmet Shehu. Madje Mehmet Shehu kur ka ushtarake ka fjalë, në po, zbori. Zbori sepse tash. Jo stërvitjet sportit. Ta tani nuk dhe ata pinin kafe aty. Kush vjen aty? Po të dy djemtë e Enverit, Iliri dhe Sokoli. Vinë aty, ë? Po patjetër. Ky i ndjeri i biri Mehmet Shehut, Ladi. Ladi, po. Po, Vladimir Shehu. Ai djali i Kadri Hazbiut. Madje më kujton. Cili nga ata se më duket se Goni, më duket se Agroni. Po, edhe ai ndjesë pastë. Dhe më kujtohet se babi im ka pas këtë nga babi e kam këtë karakterin që i drejtë. Domethënë nuk pyste, vazhdonte atë pjesën e vet. Po mirë, mirë vajti babi. Gjithmonë, gjithmonë më thonte, gjithmonë më thonte, le të kesh gjithë botën kundra, nëse ti beson tek ajo, vazhdo. Ndiq korsinë tënde. Ah, bukur fare. Dhe dhe djali i Kadri Hazbiut, po? Kur ishte Rrema në banak, po? mbante radhën, se nuk lejonte ai. Ua, e binte radhë babi jot. Po, ndërkohë kur ishte mami, ishte më më oportuniste në thonjëza, ndjesë pastë të dy më kanë ndruar jetë. Ë, këta të gjithë afroheshin, merrshin diçka. Por mua më ka bërë përshtypje në fakt, në 2022-shin, po? që ta lidh pak dhe me Partinë Demokratike, Në 2022-shin, unë kandidova për primaret për Bashkinë e Tiranës. Po. Dhe bëra fushatë në gjithë Tiranën dhe një nga takimet ishte fushata në tek Fresku. Dhe unë nuk e dija, kryetari i degës së Freskut më thotë që unë kam detyrim për babin tënd dhe mamin, patjetër. Po pse i them unë? Se thotë, ne ishim shumë të varfër, thotë, dhe kur unë shkoja merrja një panine, mban mend si ishin ato paninet, dhe thonte Bardha për mamin, edhe kur s'ishte Rrema, fshihej edhe fuste salçiçen. Dhe unë kur dilja në rrugë e shikoja që paninja nuk ishte thatë, po ishte me salçiçe brenda. Dhe në fakt këtë virtyt që unë e vlerësoj shumë ke prindërit e mi, Ti e ke këtë? E kam shumë. Na thuj një kështu që ke futur një salçiçe dikujt. Ndihmoj shumë, por nuk dua, sepse bamirësia nuk përmendet. Nuk e përmend. Pa fund ndihmoj. Bën. Po dua të përmend një gjë që ma dinë të gjithë dhe më thonë ata që s'të njohin, me të vërtetë thonë kjo kjo është radikale, është e fortë. Uh, unë mund të shpëtoj deri në 150-200 qen në vit. Ushqej qen dhe macet e rrugës, po. Në makinë mbaj dy, mbaj dy thasë me ushqime. Po. Dhe kur shkoj jashtë Tirane për gjyqe të ndryshme, po? për rolin e avokatisë, unë marr me vete toste pa fund, sa që në fillim kalamajt më thonin, ç'i do gjithë këto, do shkosh me grup? Jo i thoja unë se më dalin rrugës qen dhe mace. Dhe ushqen. Dhe ushqej. Kam pas një, një shpi, këtu tek uh, Ish blloku vilave, po? Ndërkohë tani kam lëvizur, u bënë 3 vite dhe aty kisha mësuar një Sa qen ke në shtëpi? Kam 203 mace brenda. Brenda në shtëpi. Kam 18 mace poshtë pallatit. 18 mace? Po, kam dhe ja 18-20 mace këtu ke lagja vjetër që shkojnë natë për natë, ose unë ose djali, i ushqejmë se ato janë mësuar. Tani ti do bëhesh avokate e popullit apo avokate e kafshëve të zbutura? Ose një një shtet tregohet nga sjellja që ka ndaj kafshëve. Domethënë ne nuk duhet të sillemi si kafshë ndaj kafshëve. Unë mendoj se sot, ndjesë, emrin kafshë e meriton njeriu. Ma bëre lëmsh skaletën, flasim çik për Partinë Demokratike. Jo, është më bukur kjo, po. Nuk nuk na lë, jo, shumë e bukur. Njerëzit, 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 po edhe ato deputetët e Partisë Socialiste, po? të shikojnë Adriana Kalanë, përtej asaj që e kanë po, po, po. njohur, dhe mbi të gjitha, mbi të gjitha, të kuptojnë një gjë që unë nuk kam asgjë personale me askënd. Unë kam menduar që duhet bërë kjo rrugë, duhet bërë kjo gjë dhe e kam bërë. Po absolutisht asgjë personale as me X-in, as me Y-in. Për ta mbyllur me Agustinin, si është me shëndet? Di që ka ka lënë spitalin, Dhe është Ju shkuat në për momentin jo. Nuk shkuat. Po pse ti kthe ka marrëdhënie shumë të mirë dhe po, të divorcuar. Tani ka ka ca në fakt unë kam qenë edhe vetë gjatë kësaj kohe me disa probleme shëndetësore, kështu që nuk nuk jemi kaq të fortë. Është mirë Agustini? Po, unë kam komunikuar edhe me familjarët, kështu që është shumë mirë. Është shumë mirë. Është shumë mirë. Edhe është është kockë, është kockë e fortë ai, po, nuk dorëzohet. Po, shërim të shpejt kampion, sepse ai është po. meriton t'i thuash kampion. Po. Është emblema e futbollit shqiptar. Absolutisht po, absolutisht. E Agustin Kola. Pu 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 pu. Sikur sikur mos e kishte bërë atë golin Arben Minga me Belgjikën, çfarë do t'i bënte Agustini? Çfarë tha ty në vesh? Do ta mbyste. Kështu tha? Kështu të ka thënë? O sa e bukur kjo. Domethënë në qoftë se Ben Minga vetëm për vetëm nuk nuk do ta bënte golin. Domethënë më shumë nga të gjithë Agustinin, Agustinin e ngacmonte ai Enver Shehu. Enver Shehu, trajneri. Pse? Dhe ka qenë burrë i mirë. Po nga nga natyra, natyra që Agustini ishte shumë nevrik edhe e, e, e shpërthente atë. E shprehente ai. Se më, ai kalonte hekura. Jo, gjithë gjithë ne menduam që Ben Minga do ta japi Agustinit atë top. Ai ia mshtolli gol. Se imagjino, aty do ta do do do, do ta mbyste, ë? Do ta mbyste, domethënë, e thonte me këtë. Por gëzimi i Agustinit në ato momente. Megjithatë Agustini, Agustini pavarësisht momenteve që kishte në fushë, me çunat e Tiranës ka shku shumë mirë edhe jashtë. E donte gjithë Tirana e donte. Dhe unë me thënë të drejtën. Dhe e do gjithë Tirana. Edhe i du fort gjithë ato çunat, edhe Agustini e ka përjetu shumë keq largimin e Benit, sepse iku në një moshë shumë të re dhe iku sapo u stabilizua pak. Atje në Kanada. Me Norën kam goxha kontakte, takohem ke, ke kontakte po. Një grua e mrekullueshme, kam shumë respekt dhe e kam intervistuar. Dhe, dhe ka dy fëmijë të mrekullueshëm. Të mrekullueshëm, edhe ata sportistë në rrugën e po, në rrugën e po. teatrit. Vim te PD. Kalojmë Po çfarë do themi për PD tani me këto gjëra kaq të bukura që the ti? Kështu që mos themi gjë fare. jo, do thuash ti tani, zonja Kalaja, tani më thuaj diçka mua se që humb, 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 e ka fajin Edi Rama, e ka fajin Edi Rama, e ka fajin Edi Rama. Ore, kanë, e ka fajin Partia Demokratike, ka ndonjë faj Partia Demokratike, apo edhe ti, edhe ti kështu do thuash? Jo, unë nuk mund të them që ka faj Partia Demokratike, se me këtë sistem që është ngritur për zgjedhjet, edhe Donald Trumpin të marrësh, ta sjellësh. Po kush e bëri sistemin? A, tani hajde, më lejo. Po e ka faj PD pra? Jo, nuk, unë nuk them që ka faj PD-ja. Po kush e ka? Tani, kush janë gabimet e PD-së në këndvështrim? Jo, jo, një sekondë. Jo. Këtu jemi politikë, te ato gjërat e bukura jo, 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 patjetër, jo, jo, më lë. Kush e miratoi kodin zgjedhor? Po këtë pra po them, hajde të E ka fajin PD-ja pra? Unë po të them, hajde të flasim për gabimet tona. Okej. Okay. A. Unë Kur flas për gabimet e PD-së, nuk legjitimoj aspak ato që ka bërë Edi Rama. Legjitimoj 100% të gjithë denoncimet që ka bërë Sali Berisha, Partia Demokratike, pothuajse inekzistente, tani të flasim, se vetëm zoti Berisha i ka bërë denoncimet, gjatë gjithë verës... Ose dhe të tjerë. Po shumë pak pra tani. Shumë pak, po tani çfarë do bëj tani? Po lëre tani të lutem, po tani, të lutem. Tani ti thua që zoti zoti Berisha Domethënë, vetëm ai është dhe s'ka njeri tjetër. Po se nuk i përjashta. Kjo është teori kështu e enveriste. Po nuk është problem, nuk është teori, unë po them po flas me faktet. Nuk më pëlqen mua. Jo ti thua nuk ka burra, gra, djem, vajza që po mund të zëvendësojnë pra, zotin Berisha? A i bë jo nuk nuk fla, nuk hyj fare atij muhabeti. Ne po flasim çfarë u bë gjatë verës. Mos më keqkupto dhe mos më devijo atë që unë them. Unë thash gjatë periudhës verës, që të gjithë denoncimin për farsën zgjedhore, këtë po. thash. Nuk thash që nuk ka, asnjë nuk është i pazëvendësueshëm. E ka bërë Sali Berisha. E ka bërë Sali Berisha. Po mirë, Rama vodhi 3, 13, 23, po s'ka vjedh 33 o. Tani të lutem, dy veta denonconin gjatë verës aty. Hapni gjithë kronikat televizive. Sali Berisha dhe Adriana Kalaja. Dakord? Tashi më keq më vjen që ta them, por Në gjatë gjithë periudhës verës, PD-ja ishte bosh. Madje unë bëja dhe status e thash, asnjë status i imi nuk është pa qëllim. E din ata. Po në plazh kanë qenë tani, nuk kanë qenë. Në, në seli nuk ishin. U tha që do bëhet do bëhet revolucion në shtator. Po, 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 po unë jam për revolucionin. Do bëhet nami. Ha? Nuk, u, u tha do bëhet analiza, nuk u bë. U tha do bëhet ristrukturimi, nuk u bë. Prit pra tani. Tani jo vetëm po Berisha. Po s'e kanë fajin ata që s'erdhën po jo vetëm po jo vetëm Berisha pra. Se tani mu më tha në mbledhjen e kryesisë, po? herën e fundit. Një pjesë e madhe nuk donin protesta. Pra nuk është faji i Berishës, do thush ti Berisha i ka zgjedh. Normal. Duan protesta? Po nuk duan, o duan rehatin. Pse? Duan rehatin. Mandatin e kanë marrë, pse për çfarë duhet protestat? Më fal, ti mendon se i duhen zgjedhjet e parakohshme atyre që të lënë mandatin? Nuk i duhen. Prandaj them unë, unë, unë këtë problem kam, që një pjesë e mirë e asaj që ndodhi me 11 maj, po? është kodi zgjedhor që për mua këtu është gabim maksimal i, kujt? i Partisë Demokratike. Po pse thuaj Berishës ti? S'ta zë goja kështu ta, po, nuk, nuk, ta, ta kritikosh po, Berishën, Po jo më nuk më Nëse ka një person që e ka kritiku Sali Berishën dhe po t'i jap vetëm letrën e fundit që kam çu me 6 tetor, Ja ka çuar kështu personale? Jo, më jo, Publike, ajo, ajo që ke shkruar në Facebook. Po, jo, jo, letër publike, jo, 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 ajo dorëheqjes. Me 6 tetor, unë s'kisha plane për të kandiduar, po? për avokat të popullit. I ke çuar letër? Unë i kam çuar pra një muaj përpara zgjedhjeve, që kur mora vesh që kryesia kishte vendos të dilte me kandidat jashtë partisë. Unë si kryetare e gjykatës partisë, i kam çuar një letër po? të detajuar, do vi momenti që do ta bëj dhe publike, madje disa media dhe e bën, nuk e di nga e morën, ja drejtova dhe kryesisë dhe zotit Berisha, dhe në këndvështrimin tim, thash që është shkelje e rëndë e statutit, e para, e dyta, edhe politikisht dhe moralisht, është një vendim i gabuar, sepse edhe me problematikën që ka PD-ja, strukturat, dhe tash duhet jemi pak me këmbë në tokë, është shumë kollaj, të them unë tani fajin e ka Berisha, e ka Flamur Noka, e ka X, e ka Y. Tash ne duhet jemi me këmbë në tokë. Unë mendoj se shthurja e strukturave të Partisë Demokratike e kanë afatin më të hershëm, janë që me 17 maj të 2017-ës, kur Lul Basha bëri atë marrëveshjen e famshme, që ju dha edhe gjysma e qeverisë, por ndërkohë ju e patë shumë mirë se si u bojkotuan zgjedhjet e 2017-ës nga vetë demokratët, se ndryshe nga socialistët, të cilët e quajnë veten pjesë të celulave, ato e kanë për krenari kur i thua patronazhist. Janë të tillë ata që ata e pëlqejnë se pëlqejnë Edi Ramën, janë në rresht. Ndërkohë demokratët reagojnë, tërhiqen dhe unë kam informacione që një pjesë e madhe e demokratëve nuk kanë dalë për votime, vetëm se kanë pas kandidat. 2017. Në 2017 për marrëveshjen po, janë 250.000 dhe nuk janë pak. Janë 250.000 demokratë që mungojnë në votat e 2017-ës. Adriana, ndërkohë, po? edhe me 9 nëntor, ndodhi fenomen Se këtë duhet që ti, Ja, një, ti ke prekur, ke prekur demokratët.